Viti ri 2022 do të gjejë 100 familje të para në apartamentet e reja të lagjes 5 Maj, e cila po rindërtohet për të prekur nga tërmeti i datës 26 nëntor 2019. Gjatë inspektimit të sotëm në një nga kantiret më të mëdha të programit të rindërtimit në Tiranë, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u shpreh i lumtur për ritmin e punimeve, si dhe për faktin se për familjet e goditura nga fatkeqësia po krijohet një lagje re moderne me infrastrukturë urbanistike dhe shërbime pranbanorëve. Nga i konstruksion, nga jo karabina, lind një ndërtesë, jo vetëm cilësore, jo vetëm ashensor, jo vetëm me parket, jo vetëm me dopjo xham, po me kushte shumë më të mira se sa shtëpitë që prishi tërmeti. Kështu që ne do jemi gati për të pritur 100 familjet e para, sapo të mbarojnë këto rifiniturat e fundit, pra viti i ri 100 familjet e para do t'i gjejnë në këtë lagje të re, do t'i gjejnë në një lagje që ka vetëm pallate të mira, po jo thjesht të hedhura pa infrastrukturë. Kreu i bashkisë theksoi se kjo është e repar në Tiranë që po ndërtohet një lagje urbanizuar që në gjenezë. E ndërsa Velia i bëri një apel për politikën që bllokon sa herë që bashkia ka një projekt modernizues. Ata që ishin pronar këtu do t'ia marrin si vlerësim në përqindje, si të ishin pronar toke. Ata që ishin për legalizim do t'i marrin metrat katror. Pra, kishin metra katror, grop septike dhe stalla dhe kioska dhe kasolle në breg lumit, do marrin diçka që vlen me firmën e Stefano Boerit, po në të njëjtin vend. Po sigurisht me një vlerë shumë të madhe financiare. Pra, kryebashkiaku theksoi se përveç infrastrukturës dhe pallateve të reja, lagjet do të plotësohen edhe me institucionet e tjera publike, duke filluar nga shkollat, qerdhet, kopshtet dhe qendra sociale, çka do t'i japi një tjetër vlerë pronës.